jo, pyetja kon kush kishe pas qef me dal, apo? Edhe ke thon shipja, sepse du me njoft jashtë. Jo. A kon? Ja, s'kan çështë. A le të mirë, do të çam. A do të mirë, çka ka thon? Si kanë thënë shumë sanë tjetër sta. Bravo. Diçka çështë kam thon. Se kom po vëlloj, as vetën, as të zërë. Nishka që zërë, sa në vetë. Po të një mas javën e tretë, më thonë aty e kom njëftua dhe kom thonë, i ka si edhe të nevëriqme dhe, ishme as pak i përës. Si nevëriqme drejteje, ka thënë. Dje, thë. Drejteje. Ju drejtjerëve. Se kur jam, kam bërë debat me Metin, ashtu që të kam bërë ty aty, Të pëlqeu sjellja. S'm ka dhënë dorë. Në sallana. Aty më ka dhënë dorë. Shiba, unë më ndoj shatë dhja të porat që... Aman, o, më rëndon, mu s'mi intereson. Që ja fesh atëherë, më nuk është se më intereson se qa me ndoje ti. Shkena ma nuk më njëve në gjallë, halo. Po të mi thonë ato tua, ta, unë më të mi njëgu, jo. I e për qa debat, do më bo. Diskutim, jo debat. Po ajde, po diskutim ose biset, po bërë. Hajt, biset. Po ti atëherë thëjshë, më kujtojtë fort një java e tre, të është adin aktore që si sanë, ku ja ke pa, ku ke pa, adin ku je pa rëndhëm gjumit, diçka me donit që ke pos. Tho kjo, unë jam, unë aktroj e këto një gjyrat e mija, e dikur e mura vërsh që s'je të aktru, te e dona po kam aktru. Te e dona kam aktru. E që të ako marrë vërsh, mas? Te e dona kam aktru. Edhe të kom thonë, edhe pe atë e dhe të dhe të dhe të distancë. Ne kena një distancë që kur morëm dhomën, Mas vjetë që të me amama. Filim tjetë të stretë. Direkt sa marrë java dytë, kur do libriki. Nesërmen. Zdi kur u konë sfida kapitenit. Te nesërmen, po. Kur u konë sfida kapitenit. Se që ke bëj sieli aty te dhoma e rëfimit. Ka një kom. Ta ma është të me kështë që të më kështë. Pa, na kena posë këtë bisit në prajmë. Po, e di. Jo, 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 te dhoma e rëfimit. Pastaj më ke marrë letrën nga dora. E të kam thënë, hajde flasim. E të kam thënë, nuk më ka pëlqy, nuk më ka pëlqy, me ty ke thënë, dje e the me ty dhe më përpara ke thënë, me ty, mos gënje kotë. Pa bo aktrim ke thënë, mos gënje kotë. Ore ke thënë, pa bo aktrim, dashi se po ma caron kotë. Ke thënë, aktrim, po mos rej. Se në fillim fare, ke thënë, do knaqemi dhe do që e mirë. Pasaj, po, pasaj te kam bo aktrim, o, tani, ata maroj, me shumë njerës nuk e dash me nejtë, po jetë regu fejke dhe ke nejtë. Një sekunde, do në të lutëm se jam, jesh mua betim. Se rënë. Rënë, jetu rejtë. E ku kom rejtë, hajde? Jetu rejtë. A që ta është përgjën nga rejtë? Që jërë ke thënë aktor, edhe pas taj ke thënë jo kam lujtë, jo po e kam pas me imen. Atë matë mendë, kur të thash, a ke pas aktrim, apo qarë. Ke thënë, ke qënë të guzhina, këtu ke qënë, edhe ke thënë, une, e dim, në atë moment, kom pas përqim për Albin, edhe më ke thënë, leni mërë këtoti, unë nuk e dija ke përqime. Foj me Albin se tu ka po nervozor, e tu e që të fërë, a ke thënë? Po, mërë burë, po, s'ka lidi kjo, jetu dalë ndryshe, thash, a ke bo aktrim, si që the, jo, nuk kam bo aktrim. Ti rren, po si mund të pëlqesh dikë edhe si mund të pëlqesh? Si mund të pëlqesh? Si mund të pëlqesh dikë? Jo, Rena. Po si mund të pëlqesh dikë të bësh flirtim me tjetër këngë? Oj. O mashtrues. Ti mashtron. Kjo është ti mashtron. Ti mashtron. Rusi, ti mashtron. Ti mashtron. Ti mashtron. Ti ke fytyrë gënjeshtari. Ti je hipokrit. Nga kokat e këmbës. Hipokrit. Hipokrit, jo do silem mirë se jam i mirë, pastaj ka thënë jo jam aktore dhe kam lujt. Adin, ti e njeri pështirë, nga kokat e këmët e ti e hipokrit, e ti ke lujt këtu, e ke lujt dhe ke lujt keqë, me gjithë ke lujt, ti ke lujt me gjithë, jo ke thënë do silem mirë si njeri, si njeri, do silem mirë.